të Republikës. Për herë të parë, Partia Socialiste ka mundësinë që ta zgjidhë e vetme presidentin apo presidentin e Republikës, çka do të thotë se për herë të parë Partia Socialiste ka të gjithë përgjegjësinë për cilësinë e kandidaturës. Natyrisht që në pamjet të parë kjo duket një sfidë lehtë, po të kemi parasysh që thuajse çdo kandidaturë që mund plotësonte disa kritere fare elementare, si për shembull njohjen e gjuhës shqipe, si për shembull pasjen e një karriere profesionale, si për shembull vetëpërmbajtjen në raport me ligjin dhe me kushtetutën, do të ishte më e mirë se sa presidenti aktual i Republikës së Shqipërisë. Por, nga ana tjetër, ajo çka e bën këtë moment shumë përcaktues për karakterin, për ambicien dhe për profilin e Partisë Socialiste, është se nuk mjafton thjesht të zgjedhim një person që do të ishte më i përshtatshëm për atë rol se sa Ilir Meta. Gjë që dha përmbushnin si kriter 90% e shqiptarëve. Por është që të zgjedhim një figurë për të luajtur në 5 vite arshme rolin e kreut shtetit, që të rezatoj normalitet, që të ketë integritet, që të garantoj respekt të ndërsjell mes institucionit të Presidentit të Republikës dhe aleatëve tanë strategjik, partnerve tanë, miqve të Shqipërisë, që të siguroj gjithashtu një nivel profesionalizmi në adresimin e të gjithë gamës së çështjeve që lidhen me Presidentin e Republikës, sikundër edhe të përçojë një frym përbashkuese për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, përtej bindjeve të tyre politike, përtej të gjitha dallimeve natyrshme mes tyre. Dhe këtu sfida vështirësohet dhe këtu përzgjedhja është shumë më e ngushtë se sa çdo të ishte në një sy të parë përzgjedhja e një pasuesi të presidentit më skandalos që ka njohur historia e atij institucioni, dhe praktikisht të presidentit më të papërsëritshëm në llojin e vet që Shqipëria ka pasur taksiratin të ketë mbi krye. Dhe këtu është rasti për ta përsëritur. Zgjedhja e Ilir Metës president ishte një zgjedhje me detyrim përcaktim për ne, që nuk i kishim votat për të zgjedhur presidentin